U hapën grup kapitujt e parë. Unë bajmën që kur është ndarësuar Kroacia në Bashkimin Evropian, zonja Jadranka ishte kryeministre në atë kohë dhe arrestoi Sanaderin kufi me Austrinë. Ishte ish presidenti vendit Mosgaboj, akuzat ishin shumë të forta për korrupsion, korrupsionit ishte një orë dore shumë e shtrejnët, do me thënë nga deklarimi pasurisë i doli kjo, dhe ai arrestohet në kufi me Austrinë, dhe kjo ishte si një arritje shumë e madhe. Kroacia pati momentin e saj, ju hapën, ju qelën negociatet. Po 20 vite më parë. Po 20 vite më parë, gjërat ndryshojnë, natyrisht gjërat ndryshojnë kohë dhe hapësirë, nuk e diskutoj, marrin shpejtësinë e tyre, duhet kenë një nxitim tjetër e tjerë e tjerë. Është ky një moment i mirë me një emër kaq të madh sa Meta, me shtimin e listës së deputetëve që bashkëpunojnë, por edhe me emra këtej nga Ediata, ish kryeministri i vendit, ish presidenti i vendit Sali Berisha, për të cilin pritet një vendim e tjerë e tjerë. Me këtë, mendon që integrimi mund të parë një shpejtësi tjetër, sepse duket sikur të paktën në burokracitë e Bashkimit Evropian, burokracinë e Brukselit, do të ketë sa emrat të tjerë që do të thuhet ja 1, 2, 3, 5, spaku i goditi. E kam thënë këtë 2 vite më parë, për mua kjo nuk është çështje statistike, nuk është as çështje numrash. Kjo është një çështje mendësie. Ju i referoni me të gjitha informacionet që juve përmendë, referoni kapitullin 23-24 që ka lidhje me reformën drejtësi. Po ne sot kemi një sfidë të jashtëzakonshme me zgjedhjet, me zbatimin e vendimit të gjykatave, kemi një sfidë të jashtëzakonshme me luftën ndaj korrupsionit, me ligjbërje me porosi dhe këto sfida që janë të politikës shqiptare dhe të mungesës vullnetit politik, nuk zhbëjnë dot asgjë tjetër, sepse këtu duhet një angazhim real në këtë proces. Ne Mirela kemi ndejt 11 vite në vend. Nuk kemi ndejt jo rastisht. Ne kemi ndejt 11 vite në të njëjtin pozicion në paradhon, pa avancuar fare, duke pas parasysh faktin që Shqipëria me të vërtet, po me të vërtet nuk po dilte dot nga i ngërçi, nuk ka dalë sot. Por sot kemi një vendim gjeostrategjik i cili ka bërë të mundur që Ballkani Perëndimor i gjithë në blok të konsiderohet dhe të shifet me sy ndryshe, sepse integrimi tashmë është kthyer në një çështje sigurie, jo më çështje zgjerimi siç ka qenë më parë. Kroacia ka pas një momentum të jashtëzakonshëm atëherë, ka qenë vendi që i ka bërë më shpejt se të gjithë 6 vite e gjys, ka pas një reformim të plot, një mendësi komplet ndryshe, që unë nuk e shoh në administratën shqiptare dhe nuk e shoh akoma. Me të vërtet, ndoshta mund t'i kem mbetur nga të fundit që besoj akoma ke kjo forca transformuese që ka procesi i integrimit, por kjo duhet jetë gjithë përfshirëse dhe kjo duhet përfshirë të gjithë shoqërinë. Nuk ka si të jetë një ushtrim elektoral për partinë pushtet për të kaluar radhën, se ato që janë radhët tona sot na kanë mbushur radhët e burgut. Nuk duhet jetë kjo mendësia e këtij procesi, po edhe fryma që duhet shoqërojë procesin e integrimit. Është një momentum i mirë politik për opozitën, e cila nga ana tjetër po shtohen partit çdo ditë. Djathtas 1112 është një parti e re, pritet që mund të dalin dhe parti të tjera. Jemi kundër Bashës, kundër Berishës, pra retorikën ne tani e dim. I bën mirë opozitës një Unë nuk besoj që i bën mirë as pluralizmit as opozitën, se që të hapësh një parti nuk do të thotë patjetër që e ndihmon edhe demokracinë edhe pluralizmin. Sot balancës pushteteve demokracisë i bën mirë rotacioni dhe çdo gjë duhet jetë në funksion të rotacionit. Me respektin maksimal për të gjithë kolegët që zgjedhin që të kenë një rrugë ndryshe. Kush e di se sa herë, për shembull në këtë studio më ke pyetur dhe të kam thënë jam në PD, se s'kam asnjë diskutim që jam në PD. Me gjithë respektin për kolegët që zgjedhin një rrugë ndryshe, sot nuk ka vend as për ambicie, as për ego. Sot ka vend me gjithë këtë që po ndodh, hajtë ta shohim këtë kundërshtarin përballë, të bëhemi të gjithë bashkë. Ashtu si që ndoshta me të pa drejt u bashkuan në 2013-ën edhe po shpërbëhen, ashtu si që u bashkuan në 2013-ën, sot opozita ka nevoj që të garoje bashkuar. Të garoje bashkuar ndoshta me partitë të ndryshme, por me një koncept të përbashkët, sepse dhe shtrat ideologjik nuk po Me një ofert të unifikuar opozitare, me një ofert që besoj i sjell njerëzve edhe shpresë për ndryshimin, po edhe shpresë se gjërat mund të shkojnë ndryshe. Është e vërtet që ka gjëra që na ndaj nga pikpamja ideologjike. Na kanë ndarë në këto 3 vite, po s'ka qenë situatë e thjeshtë, as situatë konvencionale. Ka qenë e vështirë për të gjithë ne, në fakt për t'u drejtuar qytetarëve, për të bërë opozitë, dhe jemi përpjekur që në këto kushte sigurisht japim maksimumin, po askujt nuk i tolerohet më.
pas kujt nuk i tolerohet më që në këtë moment mos fokusohet e kundështarit dhe të procesi zgjedhor që kemi për para. E qartë, Zoti Rama sot në një platform që ai është viti dytë, pra zgjedhjet e dyta që e zbaton, është deputeti që duam, që ofse nuk e keni dëgjuar, tha, Partia Socialiste, ne jemi e vjetra dhe e reja, tha, kote kanë ata për balë, ata janë të shkërmoqur. Që janë e vjetra, po bëjnë 70 vita. Po jemi edhe reja, prap ne, tha, prap ne do na zgjidhni, do fitojmë këto zgjedhje, po tha, po prap ne do na zgjidhni, s'kan oferta ta për balë. Tani, pavarësisht se vjen nga Rama e thënë kjo edhe ti do thuash çdo gjë kundër tani, ka një gjë të vërtetë këtu brenda? Nuk po them që çdo gjë që thotë kundërshtari unë patjetër duhet ta sulmoj. Dhe këtu po marr të vërtetën që po janë partia vjetër, vi nga Partia Komuniste, më në fund u pranua mbas kaq vitesh, po unë nuk e pranoj dot që ato janë ardhmja. Edhe nuk e pranoj dot, edhe si pjesë e Partisë Demokratike, edhe si politikane, po edhe po tisha jashtë politikës, nuk e pranoj dot që ato që kanë shkaktuar këtë në politikën shqiptare, se kjo është një sistem i kalbur komplet, ato mund t'jene ardhmja. As për shqiptarët, as për pensionistët që i flisë sot mëngjes, unë atë në fakt dëgjova këtë të mbasdites nuk arrita. Tani, unë kam 3 javë në fakt që flas me pensionistët. Kam takuar, kam bërë kontakte me to, kam 3 javë që flas dhe më në fund u kujtua dhe qeveria që të flas për pensionistët. Më vjen mirë që ndonjëherë dhe më dëgjojnë. Dy element për të përmendur. Së pari një rritja pensioneve është 20 lek. Jo, që sharake, e thonë gjithë pensionistët. S'ka ngel më pensionist pa dalë televizor. Tani, çfarë dëgjova unë sot mëngjes? Dëgjova sikur fliste lideri i opozitës. Sigur jo, nuk ka 12 vite, nëzori justifikime pa fund, pas një lek nuk nëzori ka bugjeti shtetit. Është rritur, tha, informaliteti, tha, në mënyrë të pasho, që është rritur ekonomia e zez, ekonomia informale, po kush e ka fajnë që punojnë shqiptarë në zez? Kush i rriti taksat, kush komplikoj sistemin? Janë rritur tregjet, tha, monopolet, tha, nuk është e pa mundur që të operosh edhe ka një rritje çmimesh. Po kush e ka fajnë që ka sot monopole dhe që është përqendruar ekonomia në pagduar? Po është e pamundur që të paguash ta pensionistët, sepse sot buxheti i shtetit ky është. Po a kanë muaj që mburën dhe thonë që kemi dyfishuar produktin e brendshëm bruto? Po si nuk u gjën kanë edhe 20 lek tjera në ditë për pensionistët, po 50% e produktit brendshëm bruto sot e kanë me koncesione? Tani të flasësh mbas 12 vitesh, sikur jeni opozitën, tankohesh për veten tënde. Unë nuk di qeverin botë që ta bëj këtë. Jo, po ndoshta e bën këtë sepse ju dishni karrige, nuk shkoni në parlament flisni kështu. Unë i kam folur këto të gjitha, ndërkohë që ka një aksion në parlament. Jo, aktive në studio, por në parlament aty ku jeni. Edhe në parlament i kam thënë këto. Sa herë që jeni, po tani nuk shkoni më pra. Sa herë që kemi hapësirë, unë gjitha këto gjëra i them edhe kolegët mi të tjerë i thonë, domethënë, se si mund të flasit dikush dhe të justifikohet për veprime, vendime që ka marrë vetë, për situatën që ka çuar vetë, unë nuk e di. Ky është kryeministri i parë që shoh në botë. Është efikase kjo lufta në parlament e PD-s, ndërkohë që kanë parasysh buxhetin e vitit kaluar që kaloi për 4 minuta. Edhe që ne folëm këtu për segmente të buxhetit, por ne nuk kemi profesionistë lirë. Për profesionistë lirë patjetër, sepse po sa mirë që ju futëm asaj betejë dhe e fituam, apo jo, domethënë që politika është një instrument për të ndryshuar gjërat. Po pra, po ky instrumenti është në parlament. Patjetër. Pra, mendoni që tani parlamenti duhet i kthehet funksionit që ata hapësirë që keni ta flisni dhe ta thoni atje.